Mirëmbrëma gjithë vesh, jemi së bashku në Klinika 24 dhe për çfarë do të flasim sot. Në pjesën e parë ne do të jemi me mjekun kardiolog Nevruz Çaushi, do të flasim për efektet e pijeve energjike në organizëm. Ndërsa në pjesën e dytë do të jemi në një lidhje Skype, doktoresha psikiatre Denisa Hoxha do të na flasë për emocionet, sa i njohim emocionet tona, çdo të thotë të njohësh botën tënde emocionale. Për të gjitha këto, sigla. Sigla, specialisti në studio, na bashkon me doktor Nevruz Çaushin, mjek kardiolog, mirëserdhe dhe në studio. Mirëserdhe gjeta. Në fakt, ka gjithmonë nevoj për mjek kardiolog, jo vetëm të themi për gamun e madhe të sëmund shmëris, apo të gjitha atyre problemeve kardiovaskulare që vazhdojnë të mbajnë vëndin e parë të vdek shmëris në botë, por për ditë shmërin e kemi të afërm familjar që vuajnë që nga të themi hipertensioni, apo problemin të tjera me ritmin, me aritmit, e diri tek ato ngjarje që janë dhe tragjike. Apo jo, doktor? Naturisht, problemet kardiovaskulare edhe pse bota është zhvilluar dhe pse mjekësia po ecën me hapa gigante me përmirësime mjaft të rëndësishme dhe të dukshme, të prekshme për njerëzimin. Prap teket nga problemet kardiovaskulare ngelen numri 1 në botë. Sot jemi për një tematik tjetër, në duke e parëndësishme, apo si tu ashtë një piesë asaj për ditë shmërie që ne jetojmë, padashur është këthyër në një problem, është konsumi pijeve energjike, aq më tepër, ne jemi në fund vit, doktor, po mua më pëlqeu në bisedën para prake, ju thatë që nuk është një ditë, është i gjithë viti. Konsumi pijeve energjike të këtë rindë, sidomos, si përzirë mbase dhe në situata me alkohol apo me lëndë të tjera, dëmin që sjellin këto në organizëm? Ok, tema është vërtet interesante, është interesante për disa arsye, po mi distyre për një duke njësër nga arsye me thjesht, sepse pijet energjike janë futu si pijet të konsumit të përdiqëm. E duke u futu si pijet e konsumit të përdiqëm, tërheqja e vëmendjes siç ju e përmendët pak më përpara për fund vit është shumë e rëndësishme, por kjo nuk është shumë në qendër të vëmendjes për arsye të përditshmërisë së saj. Domethënë, siç do ndodhi fund vitit, ndodh pothuajse fundjavave, siç ndodh fundjavave, ndodh pothuajse gjithë ditën. Është një fenomen që vjetre rëndon pra. Rëndon, jo vetëm në Shqipëri, gjithë botë. Edhe në botë. Po. Pijet energjike kanë një origjinë që kanë lindur në Austri, diku 35-36 vjet më përpara. Dhe 10 vjetë më vonë morën atë licencën e përdorimit dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt, nuk po flasim për përdorimin e pijeve energjike, sepse përdorimi tyre në limitet të caktuar dhe duke respektuar normativat që ato duhet kenë brenda përmbajtjes së tyre, janë pijet cilat nuk janë të dëmshme. Ta themi këtë hapur, sepse kështu është. Dhe që në fillim të bisedës. Por, te kalimi i përdorimit tyre, para, e dyta, përdorimi në mosha jo adekuate. Treta, shoqërimi i tyre me element të ngjashëm për të që përforcojnë efektet e tyre. E katra, konsumi i tyre në gjendje të ndryshme, siç është shtatzania, gjithdhënia e tjera, kthehen vërtet problematike për konsumatorin. Dhe ky është problemi i cili duhet të bie çanga jo zilja, sepse vërtet fjala energjike është ajo fjalë që ty të je pak shtys në përdorim, por ka disa gjendje organizmi, ose disa mosha, ose disa situata ku përdorimi tyre është jo do më nështë i ndaluar, jo i paksuar. Dhe duke marrë, duke dëgjuar dhe bisedën me mjek të shërbimit të urgjencës që thonë që në rastet më të shpeshta të rind, paraqiten me rahje të shpeshta zemre dhe kur bëjnë ato anamnezën apo bëjnë ekzaminimet, del që mbas kësaj situate me këtë rahje të shpeshta, këtë gjëndje të themi hiperaktiviteti apo mos rehatie, sidomos të rinjë, mbas kësaj fshihet konsumit që ju that, i egzageruar, i te kaluar sa edhe 13 referonte një mjek, 13 pije energjike gjatë 24 orëve. Atëre nëse do nisemi të shpjegojmë pse kanë dëmin, e dyta kur e kanë dëmin, atëre fillimisht duhet të bëjmë ditu njëzve se pije energjike është një pije e cila dëmet apo te kalimi i përdorimit saj e ka te përbërësit e vetë. Pra shumë e rëndësishme të shpjegojmë përbërësit e pijes dhe pasaj të dalim
pse bën dëm kjo lloj pije? Edhe në këtë dozë kaq të madhe. Po, e para baza e këtyre lloj pijeve është kafeina. Por kafeinë me dozë jashtëzakonisht të lartë. Dhe të gjithë e dim shumë mirë se ç'bën kafeina në bi dozë, do më thënë jo në atë përdorimin e zakonshëm të saj. Pavarësisht, do më thënë, ato janë të detyruar si pas ligjit ku do në botë të shkrojnë etiketën e tyre për bërësit, miligramët sa kanë, por sot logaritet që mesatarisht një pije energjike, sasis 250 ml, i kalon sasit 80 e kusur më shumë të miligramë për mililitër të pijes, të e kafeinës në pije. Pra, kafeina, duke që një stimulator shumë i fort, qoftë i sistemit nervor, me ato problematikat e veta, qoftë i sistemit kardiovaskular, me problematikat i si, dhe qoftë edhe në sisteme të tjera të organizmit, natyrisht bile sot këmungule deri te fertiliteti. Ndërhyn deri në fertilitet? Mashkullor ose femror. Atëre, ka studime të veçanta që tregojnë të njëjtin gjë, e kupton? Dhe kuptohet që te kalimi i dozës pasojat i do të sjellë. Nga ana tjetër, pijet energjike janë gjithmonë të kombinuara me disa elemente të tjerë. Guarana, një nga bimët më të famshme që prodhon kafen dhe që bashkëvepron rrit efektin e kafeinës, 2 taurinat, 3 sheqeri, pavarësisht se sot ka dalë treg pije energjike për diabetikët. Me sheqer zero. Me sheqer zero, por janë elemente tjera ata që bëjnë gjithë të dëm. Dhe kështu që naturisht përbërësit veç e veç të pijeve energjike, kanë se cila për tyre influencën e vetë negative në tejkalim të dozave të lejushme të më. Ka shtetën botë për shembull që kanë vlerësuar si suplement pije energjike. Edhe në Amerikë ka pasur një debat shumë të madh, sepse s'është as ilaç, por nuk është as produkt ushqimor. Edhe pikrisht ky gap i ndërmjet këtyre dy kategorive të mëdha ka bërë që edhe legjislacioni të jetë me handikepe, po, me handikepe të mëdha. Dhe ndërkohë, doktor, le të flasim pak për pasojat konkrete, sidomos ne e thamë, ju e referuat, nuk bëhet fjalë për përdorim në dozat të lejuara dhe të vogla, bëhet fjalë gjithmonë për dozat të larta. Ideja është kjo që njerëzit e përdorën këtë lloj pije me parimin që rrit vëmendjen ose vigjilencën, rrit produktivitetin mendor dhe rrit fuqinë fizike. Tamam, në përmjet kafeinës si element bazë, edhe në përmjet sheqerit, pra ato që janë me sheqer, edhe teorikisht dhe shkon një farë justifikimi. Problemi është që nëse ne te kalojmë të situatë, dhe nëse te kalojmë situatë, marim të smurët kardiak, një kemi të smurë kardiak me probleme aritmije, atëre kafeina do të ashtoj aritmije. Kemi të smurë kardiak që s'kanë aritmi, po kafeina në bidoz do rrisi, do shfaqe aritmit e reja. Ne kemi të smurë kardiak me loj aritmije të për të veçanta, quatë sindromi që të së zgjatur. Kafeina e zgjatë më keqë, më falë. Dhe kjo të qonë në përfundim edhe fatal. Fatal. Duke mos e ditur këta pacientë konsumon? Duke mos e ditur, ata mendojnë se përfituan nga kjo pije. Mos harojmë të smurët hipertonik. Mos harojmë të smurët tanë të ndjeshëm, smurët me infarkt. Tani ne një të smurin që ka lu infarkt, i apim mjekim që të mbajmë të raurat e zemrës brenda një kufiri të caktuar. Edhe pak të ullëte? Po, pra, kufiri të caktuar i lejushëm për patë smurëtin që i ka. Nëse i rrisim të raurat e zemrës, detyrimisht kemi rritje, do më rritje në pulsit, detyrimisht kemi rritjen e kërkesës për oksigen të muskulit zemrës. Pra, ne e quam në përmjet kësaj pije, apo këtyre pijeve, e quam drejt acarimit, ose përkejqësimit të situatës në vend. Kjo është përsa i përket, po të smurë që vojnë nga tensioni? E njëta situatë është gjepër. Jam bërë shumë studime. Nëse kalohen kufit e doza e të përbërzve që aty ka brenda, të gjitha shoqërohen me të tila probleme. Pastaj, mos harojmë agitacionin, mos harojmë... Pikërisht e këto doja të ndaleshë, në base juve dhe në jetën dhe në punën tuaj të përditshme, kemi agituar, vinë me frekuencë shumë të lartë zemrës, vinë fëmijët shumë të agituar, edhe të rriturit, së s'ka lidhje fare, fillon pa gjumësia, do me thënë, e pi për të rritur vigjilencën, po a i fillon të kundër të rritjes vigjilencë, a i bëtë totalisht ishë përqëndruar, dhe në mos të temi që kemi pasur atë vindhe agresiv. Do me thënë, kjo është pavarësin nga moshë. Vitet e fundit,
është parë që është rritur shumë konsumi se na vin në vizita fëmijë. Kur them fëmijë, adoleshent. Në bot shtetet ka vendosur kufi. Në ka Zvicra thot 15, dikush 14, dikush 16 që nuk ja lejon konsumin. E këtyre pijeve. Po me tabel, si që kemi ne mos jashtë alkoolin poshtë 18. Është ajo që ju thatë që mbas edhe pa konfuzion në ligje dhe e krijon të gjithën këtë dhe unë do doja që emisioni jon të shërbente për të dhënë informacion, për të dhënë informacion sidomos prindërve, sepse duke qenë se prindrit mund të jenë konsumues të tyre këto pije gjende në shtëpi. Këto pije gjende në shtëpi dhe fëmijët i konsumojnë pa ditur sa është doza. Është shumë e rëndësishme sepse po të shikojmë në treg sot llogaritë rreth 250-300 lloj pijesh, flasim botë. Dhe ke pije energjike nga sasiat e vogla deri në bidona të mëdha. Pra në prezencë në shtëpi fëmia që mendon ose adoleshenti që mendon se kjo pije e rregullon atë, domani asaj. Apo e ndihmon, pra. E rregullon, po thibi rregullon ato gjërat që atit për momentin ndoshta i mungojnë, atëre natyrisht që gota e parë sjell të dytën, e dyta sjell të tretën dhe natyrisht kalohet në bidozim të elementeve përbërës. Por janë bërë studime që kanë parë edhe një gjë tjetër. Kam parë që konsumi i pijeve energjetike me tepritë, flasim gjithmonë me tepritë. E këtë e tham që në fillim të emisionit dhe kësaj do t'i referohemi gjithmonë. Kam parë që adoleshentët që përdorin këtë lloj pijesh kanë tendencën që në moshën adulte të tyre të konsumojnë pije të tjera. Prej alkoolit deri tek narkotikat. Është gjetur një, është bërë një studim shumë i madh që ka treguar edhe në Amerikë, edhe në Europë, që kanë treguar që këta kanë një prirje për të patur konsum. Për të kërkuar gjithmonë lëndë të tjera që do të sjellin. Në adulterinë e tyre të jenë konsumatorë të pijeve të tjera. Që është alarm, e kupton? Nuk është kjo, hajtë se djalimi e bën djali ose bën. Kjo është alarm për shoqërinë. Nga ana tjetër, ky problem për konsumimin e tyre pijeve në këto moshë sot është vërtet alarm përsisht i madh në Amerikë. Kur them të mersisht i madh, mersisht i madh. Është një treg gigant, që kalon 10 miliard dollar në vit. Le të shërbim të tërheqim vëmendjen në doktor siç thash, sidomos për prindrit dhe pastaj duke e pasur prindrit. Domethënë kur flasim për këto mosha, flasim alarm për prindrit, se vetë ata kemi shansin e vogël të na kuptojnë dhe të na zbatojnë. E dyta, po pse vetëm për fëmijë, po për të rriturit? Pse ne flasim vetëm për të rriturit e smur, po edhe të rriturit e shëndosh? Domethënë bidozimi do sjellë gjithmonë pasoja. Një pjesë e mirë të smurëve tan dihen që janë smurë dhe marrin ilaçe. Janë pjesërisht të mbrojtur, po ka të smurë, po e quaj unë, të pa diagnostikuar, të cilët në jetën e përditshme ne i konsiderojmë si njerëz që s'kan asgjë dhe përdorimi i meteprici këtyre pijeve. Natyrisht do ta nxjerrë kokën sëmundjes, që s'është normale. Nga ana tjetër, adulti e fillon dhe e shoqëron pije. Shumica me alkol. Do më çfarë bëjmë? Shkojmë te një shteg ku të dyja për të tërë përbërësit përforcojnë efektin e tyre negative tashmë. Ata presin efektet e tyre pozitive, por unë duhet theksoj që përforcojnë efektet negative. Shumë e rrezikshme shoqërimi i këtyre pijeve në tepric me lëndët narkotike. Domethënë e kulmojnë efektin e tyre negativ. Dhe sillin ato raste që ju edhe i keni vënë në re që thoni dhe agjitim, agresivitete të gjitha bashkë dhe pa e kuptuar nga ka ardhur kjo situatë. Pastaj për mos folur, pastaj për dëmin që bën smurve diabetik, se kemi edhe këta smurë, plus pa lejueshmëria e tyre në gratë shtazana, të cilat një pjesë e tyre jam e lodhur, jam e këputur dhe mendojnë që pija energjike i rregullon, absolutisht të harrojnë që mund t'i rregulloj ato, vetëm që mund t'i prishi punë, sepse do rriti traurat e nenës, nëpërmjet rritjes traurat, do rriti traurat e bebit, domethënë fillon një gjendje ku organizmi nuk e ka mirë të dalë jashtë parametrave të tij normale. Doktor, me që jemi, si që thash, në fund të vitit edhe në base disa këshilla, ju jeni gjithmonë rigoros për pacientët tuaj, për të smurët kardiak, dhe në këto ditë në base dhe ata e ulin pak atë vëmendjen që mund të kenë gjatë gjithë vitit, të themi me mjekimin apo me përdorimin, si që thamë, edhe të alkoholit, apo kudion të yndyrnave, sepse ne të gjithë e shprejma të gëzimin edhe me tavolinën plotë, dhe me pak të pri. Tradita, jo, është një tradit ku dikush ka fest në kryshlinjeve në format tjetër, popullu në ka një fest shumë të shtë përveç festa vetare. Vitin e ri kemë fest gjithmonë. E kemi një fest ku nga tradita ne mbushim shumë, më shumë se shdua tavolinë, dhe pasaj një pjesë asaj tavolinë e detyrojmë dhe ta hamë vetë. Dhe naturishtë,
unë në praktikën time të përditshme, po jam i sigurt që gjithë kolegët e mi kardiolog i porosisin pacientët e tyre edhe në përditshmëri, larg nga neve me tepric, larg nga neve të yndyra, larg alkoolit. Natyrisht, siç e themi edhe tani, larg edhe kombinimit të pijeve energjike me alkool. Nuk i themi mos e konsumo. Nëse ty të shijon, do të theksoj edhe këtë. Që pijet energjike sot, një pjesë e mirë e popullatës nga studimi ka dalë që e konsumojnë pse i shijon. Domthonë nuk duan efektet që po flasim, po marrin shijen. Domthonë edhe pse i shijon, po tani po e përmendun, duhet të jenë shumë të limituar, ta përdorin brenda kufive të caktuar, të pa kombinuar me kafe, të pa kombinuar me alkool dhe që edhe ata të ndjenin atë shijen që kanë. Edhe ai ka nevojë për një shije. Dhe për ta mbyllur këshilla, doktor? Një grup këshillash, le të themi, dhe për pacientët, por dhe për qytetarët. Këtë desha të theksoja. Këshilla e parë do thosha prindit. Prindit të bëjnë shumë kujdes për fëmijët e tyre nëpërmjet jo vetëm kontrollit frigoriferit të shtëpisë, por nëpërmjet edukimit të fëmijëve të tyre, të qëndrojnë larg pijeve alkolike, sepse thash ka shtete në botë dhe në Europë që 9-15 vjet nuk ta lejojnë. Europa Veriore ka diskutuar një ligj që ta shesin farmaci. Pijet energjike. Po, ka diskutuar një ligj, kampion është Norvegjia e kësaj, e këtij hapi që ti shesin farmaci. E kupton? Jo pse ti e përdor, po sepse ti e tepron. Do më ideja është e teprica. Gjithmonë te tepria. Kështu që këshilla e parë është për prindit, se këto janë mosha të cilat jo vetëm dëmtohen vetë, po perspektivisht paraqesin një rrezik. Nga ana tjetër, këshilla e dytë, që është shumë alarmante, gratë shtazana. Gratë me gjidhënje. Nuk kanë nevojë për këtë lloj pije. Për shije mund të marrësh një shije, dy glenka. Po jo konsum i prehershëm dhe mbi dozë. Edhe me sasi të mëdha. Me sasi të sëmur diabetik, shumë vëmendjen e këtyre lloj pijeve. Pra ta është gjetur një zgjidhje, sheqer free. Por pra problemi është që marrin efektet jo të sheqerit vetëm, por dhe të efektet e tjera. Ta shijojnë, jo ta teprojnë. Dhe pasaj kuptohet gjithë smur tanë me aritmime, me tension, me gjithë. Asë njerë në teprica, sepse teprica gjithmonë do t'i sjeli elementet negativ të bidozimit. Si për çdo element tjetër. Edhe tjetër. Falenderoj që ishe këtu, doktor. Le të shpresojmë që kemi trokitur sa do pak. Pak të në kemi dhënë informacionin që në duke pije që shijojnë, që tha t'ju elementin e shijes, mbase duhet jemi më të vëmendshëm në masën e përdorimit të tyre, pra në dozën e përdorimit. Është një mesaj shumë i rëndësishëm, që vlen jo vetëm për një kategori njerëzish, po është një fash shumë e madhe e njerëzve që përfshin kjo lloj këshille. Dhe besoj që gjithse cili duhet jetë aq i përgjeshëm sa të kuptoj që ku janë të mirat dhe ku janë të mirat e kësaj pune. Falenderoj që ishe këtu. Publicitet, mos u largoni, ne kemi akoma shumë për të dhënë. Do të kemi një lidhje Skype.